tek primarit e zhvilluara këtë të diel për të shpallur edhe kandidatët të cilët do të garojnë më 6 mars nga grupi i rithemelimit të Partisë Demokratike. Sapo ka përfunduar edhe procesi i numërimit të votave të këtyre primareve në bashkinë e Shkodrës. Fituesa atje është Bard Spahia. E për të mësuar më tepër rreth këtij procesi në qarkun e Shkodrës është kolegu Simon Shkreli me cilët do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë në këtë çast. Simon, mirëmbrëma edhe një herë. Të përshëndes. Atyre, sikundër e tham, Bardh Spahia i ka fituar këto primare dhe do të jetë kandidati me të cilin grupi i rithemelimit të Partisë Demokratike do të garojë në zgjedhjet e 6 marsit. Sa antar kanë votuar pro Bardh Spahis? Në total kanë marrë pjesë rreth 1600 antar të Partisë Demokratike, cilët në pas drejt vote. Në pavor të Bardh Spahis kanë votuar 1011 antar të Partisë Demokratike. Irena Shestani, Shala, kandidatja e cila ka marrë është në vendin e dytë, pra me 295 vota, dhe Astrid Bushati me 201 vota. Tre kandidate tjerë, Irma Kopliku dhe Arben Maliqi dhe Alfred Koçobashi kanë pjesën e tjetër të mbetur të vota. Ndërkohë që ajo që kishte bënd të gjatë gjithë ditës sot, me kemi pasur shtyre të procesit votimit për shkak të numrit të madh të personat të cilet ndodheshin në qëndrat e brënda qëndrës së votimit të stacionuar këtu në Palatin e Sportit Qazim Dervishit të Shkodrës. Procesi votimit cili është dashur të përfundon të në ora 17, por që është tyrë deri në orën 18, më pas për shkak të numrit të votuesve rreth orës 19 ka përfunduar gjithë procesi i votimit, më pas ka filluar edhe procesi i numrimit. Dy kutitë e para të cilat janë hapur kanë qenë kutia e rrethinave, pra e zonave, themi kështu, të zonës së mbi Shkodrës, pra të bashkisë së Shkodrës, njësive administrative, dhe kutia e dytë e zonës së nën Shkodrës, ku edhe aty zoti Spahia ka rezultuar fitues, ka marrë 229 vota në njësitë administrative të zonës së mbi Shkodrës dhe 301 vota në njësitë administrative të zonës së nën Shkodrës. Ndërkohë në qytet në total zoti Spahia pra ka arritur që të marrë rreth 480 vota dhe në total është rreth 1011 vota pra të grumbulluara, pra është një rezultat binçëm i fitores së zotit Spahia, i cili edhe në menjëherë pas përfundimit të numërimit dha një mesazh për të gjithë qytetarët të Shkodrës, por edhe për gjithë votuesit. Ai modeli ti ushme modeli im të jetë modeli bashkimit që të bashkojmë të gjithë qytetarët e ndershëm të Shkodrës që t'i kthejmë jo vetëm ndryshimin, jo vetëm ndryshimin dhe shkëlqimin, jo vetëm Shkodrës, por edhe gjithë Shqipërisë. Simon, nëse të bëj një pyetje, i the pak më parë që zoti Bardh Spahia ka fituar bindshëm në këto primare. Ishte një rezultat i pritshëm për Bardh Spahian apo ishte një surprizë e kësaj të diele? Jo, nuk ishte asnjë lloj surprize. Surprizë ishin emrat e kandidatëve të cilët garuan për në këtë garë, kur u pritën të tjerë emra dhe në finale ishin këto emra të cilët kandiduan, pra duke filluar që me Astrid Bushatin, apo Zonjen Kopliku, apo dhe Arben Maliqin dhe Alfred Koçobashin, të cilët përveç Zonjes Kopliku, cilë ka qenë deputet dhe është aktive qoftë në forumin e gruas, apo dhe në forumin edhe në strukturat e ndryshme të Partisë Demokratike, Irena Shestani ka qenë edhe nën kryetare, zoti Bushati ka qenë për deri në vitin 2013 ka qenë edhe kryetari i Partisë Demokratike, por dhe deputet që nga vitin 97, por që nga vitin 2013 e këndej nuk është se ka qenë aktiv në forumet dhe në strukturat e Partisë Demokratike, pra ka krijuar një shkëputje. Ajo që u fol se do kemi kandidat të cilët përveç zotit Spahia, i cili ka qenë kandidati potencial dhe që është kërkuar dhe nga baza e Partisë Demokratike, është folur për kandidatet si Lorenz Luka, ish kryetari i bashkisë apo dhe ish deputeti, apo dhe kryetari aktual e bashkisë Shkodrës Zonja Ademi, cila është tërhequr nga gara, apo dhe zoti Luka, cilët nuk kanë marrë pjesë në garë. Nuk është se kishte ndonjë surprizë për rezultatin ndaj zotit Spahia, duke qenë se ka qenë edhe kandidati për deputet më i votuar në zgjedhjet e fundit 25 prillit nga gjithë
lista e kandidatëve për deputet Partisë Demokratike, pavarësisht nuk ka rritur që dy herëzin. Pra nuk kishte ndonjë surprizë, siç thash pak më parë, disa emra nga gjashtja e kandidatëve ishin edhe surprizë, apo edhe rikthimi disa kandidaturave të cilët kanë qenë në drejtim Partisë Demokratike, edhe po kanë qenë edhe në poste të larta në Partinë Demokratike. E qartë, mirë. Simon, unë të falenderoj edhe për këtë raportim në këtë transmitim të drejtë për drejtë. Faleminderit. Natën e mirë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.